Duke u drejtuar me një fjalim Parlamentit Evropian në Strasburg, zonja von der Leyen u bëri thirrje vendeve anëtare të BE-s të eliminojnë gradualisht importet e naftës brenda 6 muajsh dhe të produkteve të rafinuara deri në fund të vitit. We will make sure that we phase out Russian oil in an orderly fashion. Do të sigurohemi që të eliminojmë karburantet ruse në një mënyrë graduale, që do të na lejojë së bashku me partnerët të sigurojmë linjë alternative furnizimi dhe njëkohësisht të tregojmë shumë kujdes për të minimizuar efektin në tregun global, tha zonja von der Leyen. That we minimize the impact on the global market. Që të hyjë në fuqi propozimi do të duhet miratohet në mënyrë unanime dhe pritet që të nënshtrohet një debati të ashpër. Zonja von der Leyen pranoi se nuk do të jetë lehtë të bindem për sanksione ndaj karburanteve të 27 vendet anëtare, disa prej të cilave janë shumë të varura nga Rusia për furnizimin energjetik. Bashkimi Evropian merr rreth 25% të karburantit nga Rusia, pjesa më e madhe e të cilit përdoret për naftë dhe benzinë për automjetet. Rusia furnizon rreth 14% të naftës, thon analistët e firmës S&P Global, dhe një ndërprerje e këtij furnizimi mund të sjellë një rritje të mëtejshme të çmimeve tashmë të larta për karburantin e kamionëve dhe traktorëve. Nëse miratohet ndalimi i importit karburantit, do të ishte paketa e dytë e sanksioneve të BE-s ndaj industrisë fitimprurëse energjetike të Rusisë, që kur ajo filloi sulmin ndaj Ukrainës më 24 shkurt. Krah sanksioneve për entitete dhe individë të ndryshëm, përfshirë ndaj presidentit rus Vladimir Putin dhe familjarëve të tij, BE-ja ka miratuar më parë një embargo ndaj importit të qymërgurit. BE-ja ka filluar diskutimet edhe për një embargo të mundshme ndaj gazit natyror, por duket se është më e vështirë arritja e konsensusit për këtë produkt, që përdoret për të prodhuar elektricitet dhe për të ngrohur shtëpitë e evropianëve. Vlerësohet se Bashkimi Evropian merr rreth 40% të gazit natyror nga Rusia. Hungaria dhe Slovakia kanë deklaruar paraprakisht se nuk do të jenë pjesë e sanksioneve ndaj karburanteve. Zonja von der Leyen nuk e bëri të qartë nëse për këto dy vende do të bëhet një përjashtim duke i lejuar të mos marrin pjesë në sanksione. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka bërë thirrje për veprime më të gjera evropiane për të ndërprerë importet e energjisë ruse dhe tha në fillim të kësaj jave se një paketë e re e BE-s duhet të përfshijë hapa të qartë për të bllokuar të ardhurat e Rusisë nga burimet energjetike. Komisioni Evropian synon të përjashtojë nga sistemi bankar SWIFT tre banka kryesore ruse, ndërto edhe Sberbank, që përfaqëson 37% të sistemit bankar, si do të bllokojë transmetimet e tre kanaleve shtetërore ruse që shërbejnë si mjete dezinformimi dhe propagande për Kremlinin. Sipas zonjës von der Leyen, BE-ja duhet të vendosë sanksione edhe ndaj oficerëve të ushtrisë ruse dhe personave të tjerë që bën krime lufte në qytetin Buçë.